Top Channel një vit më parë tregoi se si tregtohej pesticidi i rrezikshëm me emrin Metomil në çdo farmaci bujësore të vendit tonë, edhe pse ishte ndaluar që fermerët tan ta përdorin këtë insekticid. Kontrabandistët duket se kalonin çdo kontroll të Ministrisë së Bujqësisë, Autoritetit Kombëtar të Ushqimit dhe atij doganor. Lufta me Metomilin u fitua, ai nuk përdoret më nga fermerët tan. Por e keqja nuk përfundon këtu. Sot, pesticidi i rrezikshëm me emrin Metomil është zëvendësuar nga një tjetër pesticid po kaq helmues, ai është Samfiri. Kjo shishe kushton 2000 lekë të reja dhe shërben për të luftuar insekticidet e frutaperimeve. Këtë insekticid të quajtur Samfir, vendet e Bashkimit Evropian e kanë të ndaluar ta përdorin. Kontrabandistët dhe farmacitë bujqësore të vendit tonë ndryshojnë emrat e helmeve vdekje prurëse, por jo sjellje. Ke për tu të në domatës? Po, krimin e vogë. Ka e një sanë fjere. Sa lekë bëna e pjetër, sa më ka shkru? Ok, 10.000 lekë. Këtë ilaçe gjetëm pranë një farmacie bujqësore të qytetit të Lushnjës. Agronomi, pasi e kuptoi që ne e xhiruam tregtimin e ilaçit të ndaluar, na përndoqi me makinë. Për këtë arsye, grupi xhirimit të Top Channel u detyrua të thërriste policinë. Tregtimi i paligjshëm i këtij insekticidi, i cili lufton insektet e frutave dhe perimeve, pra të gjitha insektet që ndodhen në këto perime të kësaj sere ku jam unë, sjell dëme serioze për shëndetin e konsumatorit. Për Top Channel, Rudina Muça.